Hello, mirë se erdhët në video re për gaming. Sot kena me lut një loj horror në Roblox, që ke një loj shumë e famshme, edhe po thonë që është shumë horror, që quhet Hide or Die. Si që pushit, kjo ka mu konë shpia jeme, që unë e qëto, ku me dit që pas ka me ndollë, do shta ko me jetë vetë, edhe po hi me, dhe më thonë, veç me një person, veç unë e me lujtë. Edhe këshyrim se çka po ndodh në shtëpin time. Okej, shqipe, loja ja nisi edhe një shkrim që ka tregu kjo vajza, djalë, nuk e di se çka jam. Ka thonë që kjo u kon në fund për me kry shkollën, edhe u kon të mësu për një provim, edhe print i ka në një farë eventi, do më thonë das, na shqiptar që thojmë në dasëm më kon, edhe kjo ka mbet vetë në shtëpi. Edhe po do më shku në, oh, ku po mësha me pa veten. I couldn't hold it any longer. E paska titin, titin, titin. Okej, s'po me këshyr. Shpejt po dje marre moj. I always love Mexican food, but I hate it after. A, zoti ma, pika qev ushqimet meksikane. Nice. Tash uj, ew. Mos këshyrni, shqipet e mia, mos këshyrni, pse më përshon ujin kjo, do të më shu ujin. What? Nuk përshon ujin. I had a bad habit of. Qa, gjithë po harron kjo po thët që për me shu ujin. Okej. Nice. Oh, do më thonë, një shtëpi e bukur, dhoma ime, kjo që ka dhoma ime, edhe banjo. Pas na banjo në dhomën time. Dikush më pas ka shkru. Ta këqyrëm se kush. Oh, Mom and Jad Shamfo. Okay. Yo, Nick, do you have any of those makeup brushes that need for the art? Yeah, sure. I think my mom has some extra in her bedroom. Dhe një. Okej, një fa shoku vet, po ja lyp do brusha për make-up na femna që i përdorin që lyhem për art, për me vizatu me ngjyru, s'ku me di çka. Kjo ko ka nëna ime dashur. Why so late? It's a big wedding, sweetie. Oh, nona jeme nuk paska mu kthy deri në orën 12 ose 1. Unë ko me jetë vetë, më thonë, në shtëpi. Oh, inshallah s'na ndodh diçka shumë, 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 shumë e keqe. Tash, besoj se du të me dalë për që se i dhome. Oh, nice, kjo qenë ka shtëpia ime. Kjo vajza, a djalë? Besoj që o djalë, se shok për shkruan. Ai edhe shoqe, normal, edhe qikat kanë qef, jo që kanë qef, po kanë edhe shok, amo besoj që jam djalë. S'po di. Oh, sa bukur dielli po perëndon. The sun is looking stunning that day. So cute. Kom i gjetë në dhomën e nënës sime do brusha. Veç pak më qenë. Ajo kjo është banjo. Okej. Qëtu mos jonë, besoj se qëtu kanë më konë dika. A që? Bashkë si brusha që na femna të lyhem. E qesim blush or bronzer. Okej, më ka shkru opet një shok. Shoki jem. Have you found them? Yeah, I found them. A i ke gjetë, pi thot. Unë e pi thon po i kom gjetë. Edhe kom marrë me vonë për mi marrë. I leave them on my desk until. Okej. Po thot që për lë në tavolinën ku mëson, edhe pastaj kjo ja jep. A ky. Ti lojna që tu. Tash. Ta msheli që derën e banjos. Oh, mami pas ka shkru, ta kështu që ka thonë mami. Hey, I forgot to take out the trash in the kitchen, do you mind doing for me? Yeah, sure, got it. I ka thonë që kom harru me gjujt bërdhogun jashtë, a mund të shme shku me gjujt te? Unë i kom thonë po, po qysh maj, po qysh maj, po maj pa te, as po. Hello? Që të ka hup? Hello? A je mirë? Hi! Hi! My name is Rose. Look, këshëre, une kur gjë s'kom bo, okej? Une thjesht jam një djalosh, ose vajzë, nuk e di çka jam, që jam vetëm në shtëpi edhe mami e babi kanë marrë tash. Ti mu nuk i ku gjë se çka me mbo, okej? Se une tash, Unë e tash veç shkoj nalt, okej? Veç shkoj nalt edhe ja fus gjumit, hi në jargan edhe nuk merrna mo me ty, okej? Zhduku, zhduku, pse e thiri policin. Zhduku, zhduku, zhduku. Shqipe, e po, dikush o të më këqyr. A mo duna mi gjujt për thokt. Për dhokun ko me gjujt, no. Bash që aty. E pse o qaj njeri bash aty ku? Oh, po ik. Okej, iki ja. Oh my God. Iki kjo njeri, ti ke dhune, ndoshta në kohë që këtë s'po di, a më shumë i dyshim qaj djali, qaj burri që ato që u konë të më. Që përdhogu ku koka? O, sa shtëpi e bukur, këshyre tavoline, nice. Pas kanë pare këta. Pas kanë shpinë e mirë. Mos po m'del më që nenaj. Mos po m'del që ne. O, far kuzhine e bukur, nice, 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 nice. E pas ka një shtëpi të bukur. O, që ushqimi meksikan. Haha. Okej, kjo frizi. Qa më kja pujnë mbi tavolin? Ah, me Robuxa. Po për shka me ble? Që po të vynë? Oh, piano, që e shipe piano. Shumë kom që mira piano, sa mo nuk di edhe kur nuk jom mësu. Amo, kur jom kom ma e vogël, i kom ra. Pak. Amo, jo, shumë mirë, nuk di. Okej. Oh! Ku të ti malë sa më ka tu, po te aja budalla, vlla, po qysh del mëre midis rrugës kështu të mëre. Qa mërë kjo pizza? A kom porosit pizza? Your delivery for you on medium pizza, sir. Ah, I didn't. Po thot që pizza është që një kamion që atje shqipet e mija. Që një kamion, që ai burri është me kamion, ka me marrë, ka me mshti kamion, ka me vjedh, ka me m'kidnapu. Kjo pi thot që unë s'kom porosit pizza. Ose kë, s'po di çka jam. You must be at the wrong address. Do shta jenë në adresën e gabume, pi tho. This is street, right? Yes, that's a correct. Well, then here is your pizza, po thot. Okej, po marr pizzën dhe pse unë s'kom porosit, o vlla. Plus as nuk jam të e pagu. The pizza was cold, po thot. U ku ta msheli derën e jashtë se po më hena i far budalle. Qaj kombi që aty i dyshimt. The pizza was cold, edhe tha që po dën me nxe. Okej. Më furr. I went back to think of. Oh, po do të më shku tash me gjyt bërdhogun. Derisa sa të nxehet pizza. Kush më ka porosit mëre pizzën, unë nuk e di që është të utut, mas parti. Se unë i thash ti që s'kom porosit pizza, amo ku ma di të ky mu adresen? Pizzameni, dikush i ka tregu, dikush më ka pagu. Besoj që ajo që ai burri keq atje që u kon të më kqyr, i ka thonë shko ma shtroje me një pizza. O, kuku. A më që për sa lezet i kanë shpit këta amerikanë bre shqipe, që sa kom qef që shto diqysh, që re shpia jeme, shpia dikujt, e diku, këtë janë kushi bashkë, që re shumë cute e kanë rrugën, edhe pse natën shumë frikë shumë po duket. Bro, I don't know what it was that night, but it felt off. Yeah, I feel too. S'pedin se çka ka ndodhur që të nata mo diçka po ndihet si keq. The pizza smelled amazing. Aha. Të kallzojnë ti sa amazing. Pi vjanera pizzës e mirë po thot. Ta ikim tash pizzën. Amo a din qysh, ndoshta ku me dit ma ka përsi dikush edhe faleminderit. Pse jo, pizza e ha. Veç që sholla s'më kanë qitë najse mu helmua najsen. Kjo tha po don që to me ungër për me shu. Oh, Roblox, haha, po këshiru Roblox, nice. A na këqyr një shipe edhe ju neve që shtot mu e taulantit. A melni për shembull me ungër të stole na këqyr një shto. What? Knaqen. Eat pizza po thot. I want to. Ama një copë pizza mëre, ta ha edhe une. Uf, a një koka me. Ta më kështu pizza shpic. Okej. Oh, qëre që shqipe dikush atje? Oh, qaj njeri, o kam sillet në përshpi, o vlla. Inshallah nuk kam me ardhë që tu. Inshallah nuk vjen të une. Unë jam vetë shpi, qa ku me bu une, apo me dit. Oh my God, okej, po do fna me ungër pizzën qështut. Qysh po han ma që tërpin. Okej, më ka shu shoku. Yo, I can't make it anymore. Can you just give them to me at school tomorrow? All right, I'll bring them tomorrow. Okej, pi thot që s'mundet më arë mi marrë në shtëpin time, edhe i ka thonë për mja jep në shkollë nesër. Kur kanë shkollë, kukushi për ca po tutet se po hen naj kush. Vallaj, nuk e di kush më ka porosit që të picë, po qysh po shihet e hungri, e u knaq këtë djali të hungër. Av, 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 nice. Pa që bo mirë, bre. Pa që bo mirë, veç që dikush nuk del. Okej. Tash? Që kena me bo tash? Mom. Sorry, could you also water the plants in the back by the window? Do I have to? Yes, fine. A keni parasysh kur thot diçka nona do t'i priton, ja bëj. Okej. Se s'bëm ja këty nonës fjalën se tre papuqe. Jo për najsen, po veç ta gjum papuqen. Klap! Edhe. Ah. Okej, po thot që të mbat shpis mi ujit lulet. A që ku është kjo? Qëto? Edhe besoj se qëto lule, se tha te drejtoria, naj. Kush? A ken një qenë që ato jam më dok mu? Ah, Bubi! Bubi, a ma. A kjo koka me Robux me ble? What the dog doing? What the dog doing? Që shka po doing dogi? Qyre shka po bën kë? Pa që tu e gjete bre të kupshti jem bre, a bre. A që një keq bre. A di ta ujtim edhe që të lule qëtu? Okej, edhe një, veç inshallah nuk e kom dikon për mas, se lojat horror që shtu t'jonë shqipet e mia. Qështu t'jonë lojat horror. Ose mos më ka ima mrena. U som tuti. With my. Okej, më ka shru. Thanks, sweetie. Remember to study for your exam. Yep, don't worry, I got it. Okej, okay, thot që mos harro për me mësu për testin. Do më thonë për. Ja pas tani teston e nesër edhe po mësoj shumë. Për me kalu qa testin. Okej, be ma mësë mësoj unë e po vonë, bre mo, vonë u bo, s'më thu flej, be djali jam po shoh, bre, se qka po e ke dhone. A po shë sa po tutna? Ku, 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 ku. S'po di o vlla, ka ka me mdal qaj. A i kim shil derën poshtë a jo, a. Zoti e din. No. Televizori shut. Televizori shut. A e në ale mërë një televizorin? A mu dok? Që shqipe nuk është mo. E qysh ben natë këne, këne djeli, a të përëndu, alo aksham, s'po din njeri. S'ko ka mu që tu dhe qaj kombi nuk i ka mu dritat e dhezun. Se pak pari pat dhez. Okej, ku veç kur të mu ka stil mas shpis që të ka me mdal. Ku, e kom një ndjenjë të keqe që atë ka me mdal, që të. Okej, që po tutna. Okej, televizori pas ka bo zhumë, se thash. Njam, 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 tinge, tinge, ting. Shh. Oh my God, okej. Okej, jena të shku sipër. Ta pshilim derën. Edhe me mësu po thot. Okej, mësojna mëre pa problem që. Tash mu dhe me mësu, televizorin kena ndalë, qetësi sa dush, edhe study. Okej. Po mëson kjo vajza. Këtë djali, se që të po thon vajza. Oh. Nice. Tash. Ku më di që ka ndodh tash? Oh, ora ku ka bo 12 e 42. I finished studying within a couple hours. Po thotë ku mbaru mësimin që s'di sa orë kun të mësu, gjënahi. Gjënahi që s'di sa orë ka kun të mësu. Po a je lodh ma je untu, a je qëtua. Oh my God. This is so scary. Që ku pesho këtë poshtë? No. No. Uli be që të rëlet na bre mos shok për gjo. Okej, më do këtë mami, më kish pas shoh. Don't stay up too late, sweetie. You're going to need a good night's sleep if you want to ace your exam. Okay, mom. Pi thot, mos rej shumë zgjut, nëse don për. Mu qu nesër ma herët edhe me mësu pak ma shumë, se nesër kom test, kështu që duhet me sleep. Okej, sleep, flej. Duhet me flej tash. Ora 1:34. Oh my God, 1:30 edhe bash që tu ka me ndodh diçka. I got up to get some water from the fridge. Oh. Holy moly. Okay. E pse që kjo muzik po bën qështu se jetha të kam ishten? Mos o që to? Mos më ka hi mëra i mrena. Shqipe, me ju kallzu drejt. Mu me bo me m'dal natën gjumi. Shkoj e marr një gotë ujë e pi, veç nëse jom kështu e trullaft, apo den nëse qona diqysh si, a den s'maj men sen. Po nëse truni jem, një më më paraftyru Samara, a naj film horror që kum po, vallahi, zoro më shkone me maroj. Edhe pse jom n'shpi teme, e di që s'o kërkush, tutna. Nuk e di për juve, nëse tuteni ko më mëtoni, ta shoh a jom e vetmja ajo. Ose edhe nëse shkoj edhe zë këtë dritat e shpi. Okay, there was water in the fridge. I dhe zë dritat e shpis, pasha zoten, do shkoj të nga. Oh my God. Ko me shku në frigorifer. Sa te, bre, shoh që po t'i dhe zë dritat, më vlla, s'bëm i dhe zë dritat, a? Shumë tërë, bre. Okej, freeze. Oh. Që, nice. Paska gjona të mira këtu. Orange juice. Mera me një çokoladë. Që, au çokoladë që, që çokoladë edhe një ujë. Okej, kjo po do veç ujë. Ta mshelim frizin. Oh, këto akullore edhe mish. Nice. A jam të pia? Oh my God, shpe. Oh my God, se jam të tut. Pije, pije. Pe, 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 alo, pe, alo, se po të kop zemra. Me më mu i pen një tre shishe i pen. Se diçka që to ka me ndodhë, vlla. Ka hi diku shpia, nuk e di, okej, sleep, po thot, someone was knocking at the back door. Ku hina më në krevet? Hide, oh my God, hide. Shqipe dikush o të trokit. A më i më mshef në WC? Hi, Loca! A më i më mshef WC? Oh my God, sa po këtë troket? Oh, të msheli qëta. Oh my God, o të trokit, është poshtë. Mos ka hi me shpi mrena? Jo shpi nuk ka hi, ama o të trokit. Oh my God, shqipe po tutna. Mundal. Okej, që aty nuk është, këtu sa? Oh my God! A din qysh? Kur e hapa frizën e pash që i kom një killë patligjona, kastraveca, muj me t'jepo shoq. Nëse je unë, t'jepi. T'jepi patligjona, buk, kastraveca, uj, çokoladë, këtë t'jepi veç, largo, vllau jem, largoje, mua bërse vet jam. Mua bërse vet jam, po qa ku me bo në fmi jam? Qa ku me bo në tonë kë burë? Po qka po do më për meje? Ai zakonisht këta dojnë ose pare, kidnapust, ose janë psiqikisht smut edhe kanë qef me të myt. Të vrajnë që aty, uff, oh my God, qëre kjo. Me marrë që të farë kallashi, me myt. A du të me shkun që atje, a? Oh my God, shqipe, jam të tut me u afru, po ma në qatë pi veshe. Ec ti knena, ec ti knena, ma bën. Hi? Kështu s'po do këtë bëj i keq? Hello? Okej, po thot me What are you doing in my bag? Oh, okej, unë e pi thom çka po bën në derën time. S'po di që më thonë, bas shpisa, po din. Okej. Hey there, little boy, can you let me in? Oh my God. Can you let me in? Pi thot, "Hello, djalosh i vogël, a mundesh me m'lot me hi mrena?" Unë pi thom, "Who are you? Kush je ti?" I'm your friend. Unë jam shoku yt. What? Ku je mër të shoku jem të veç nëse je shok i babës tem, se unë jam i vogël, një kom shok të mi në shkollë. What? I know you enjoy the pizza. What do you mean? Oh, pi thot, e di që e kishi ju pizzën. Kë ma pas ka ble mu pizzën? Unë pi thom, qka po më ndan? I got it just for you, just the way you like it. Kë ma pas ka ble mu pizzën, a mu diçka po më qudit. Ku pe din kë se qfar pizza kom qef une? Like, kom jet pa no comment. Medium with të mesme me pepperoni. Please go away or I'm going to call the cops. Të lutem shko ose une i thiri policin, po pi thot, pi thom mëne. Oh, I see how it is, po thot. What? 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 You are a fake friend. Po mu po më qunë fake friend? I'm sorry, po kush je ti? Who are you? Unë ty s'po t'njo. Kush je ti, apo me dit? Well, I don't like fake friends. Oh my God, kë po thot që. Oh! No, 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 ka thy gjomin. Oh my God, e kom për mas. Oh my God, e kom për mas, du me hajt, në krevet, në krevet. Hi? Hello? He would have heard me if I called the cops at the time. Kë ka mujt me më dëgju, po thot, nëse unë e thiri policin. E het non që zbatu message my mom. S'kom zgjidhje tjetër veç mi shkru nënës time. Text mom, pi thot. Oh my. Mom, call 911. 911 right now. There is a man in the house. What? Go hide in your room. Nick, I'm calling. Okej, pi thot, lajmëroj, thirrë policin se më ka hi një burr mrena në shtëpi. Kjo nona vetu që di të thonë, qka, shko në dhomën tënde dhe më shefo. Edhe pe thirr policin, nona e heme. Oh my God. Oh, që ja komt, qërë ku është? No. No, që ku është? Ku, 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 ku? Amo, ku pa ndo me qitë këtë poshtë kështu me më këshyrë mu? O, ka hi në banjo. A muj me ikun e? A muj me ik mëre? Po iki. I knew I had to make it run for it. Oh my God, oh my God, oh my God. A muj me ik? Open, open! I didn't feel safe going out. I rushed out of the house and ran to my. Kom daj tha për shtëpis edhe më shku në kujshi, në shtëpinë e kujshis. By the time the cops. Edhe që tek pas ka ardhur policia dhe later found him under bridge in boy. Okay, inside was running along with a photo album. He had been taking photos and document my habit for weeks. Oh. I still remember being forced to go to school that day after. Oh my God, kë dokumentat e mia e gjithçka pas ka pas që s'di sa javë policia ja ka gjetë një libër këtij far kidnapusit, krejt me senet e mia, like, what? Edhe që shpërshetu në kum shtu, se kum shku në shtëpinë e kujshis, edhe qatë moment, pas do një 2-3 minuta, kish pasur policia. I came in by. Oh my gosh, është që kum pshtu. Kjo ka qenë loja, shqipet e mia, një loj do më thonë një, jo shumë shumë horror, amo shumë më ko një lojë e lezetshme horror, edhe besom që ma shumë ti më ka tut kur ka dosh me më djeg. A din të qysh kur e thaj gjumën edhe hinje në shtëpi që aty më ka shashtrisa. Okej. Shqipet e mia, kjo ka qenë një lojë horror, tepër cute, tepër e mirë. Nëse ju ka pëlqyer, bëni një like, comment, subscribe, ju dua shumë. Mua. Bye bye.